Fusha e mbetjeve në zharrës është përfshirë nga flakët. E zjarri nuk ka kursyer edhe ullin disa vjeçar, të cilët ishin mbjell këtu pranë. Burime pranë vendit të ngjarjes kanë deklaruar se më një herë janë lajmëruar zjarrfiksit, ndërsa nuk dihet ende nëse kjo zjarrvënie është e qëllimshme apo jo. Për drejtorin e ndërmarrjes së shërbimeve publike të bashkisë Patosit, Vangjel Nushi, këto mbetje depozitohen këtu prej kohësh, e këtu hidhen mbeturinat e bashkisë Patos dhe njësive administrative zharrës e rushdie. Me njëherë kemi ardhur këtu, kemi organizuar punën me të gjitha mjetet dhe zjarrfikse aq sa mundëm, edhe me ndihmën e bankësit, edhe po vazhdojmë që ta kuvizojmë fillim, ta mbajmë zjarrin nën kontroll dhe pasaj gradualisht fillojmë për ta fikur. Me që është bërë landfildi i Fierit, mbetjet janë këtu, do të depozitojmë pa tjetër atje. Zjarri në fushën e mbetjeve në zharrës nuk është i pari në qarkun e Fierit. Pak kohë më parë u përfshi nga flakët, fusha e mbetjeve në Fier dhe ajo në Lushnjë. Tashmë, këto dy pika mbetjesh janë rehabilituar. E pritet që po e njëjta gjë të ndodhë edhe me fushën e mbetjeve në bashkinë e Patosit.